Një problem pas gjithje. Kështu e cilësojnë banorët e ishkënetës së Durrësit problemin e rrugëve të tyre të pakalueshme. Këto rrugë, plot pluhur, gropa dhe baltë, janë një kërcënim i vazhdueshëm për shëndetin e komunitetit. Akoma më shqetësuese bëhet situata në stinën e nxehtë, kur në rrugë nuk mund të gjesh asnjë pemë për të qëndruar nën hije. Për sa i përket ndriçimit, ai nuk ekziston. Pavarësisht faktit se banorët i paguajnë rregullisht taksat e gjelbërimit, pastërimit, ndriçimit dhe të infrastrukturës, që këtu është një nocion i panjohur. Na kamu taksën të ujësillësi, gjelbërim, pastërim kanali, shtrim rrugë, paguim taksën. 5.000 selik qdo mujë, asisën se ka bojë për shqivë në vetë. Këtë qëtësim kanë banorët. Telat janë për tokët e nërgjizë, na kena lëftu disa herë. Hadi t'i shofim lidhet këtë me shtila droni janë. Ua kam shpinat i poshtë që atë matona saj. Edhe këtë kërkes kohë tjetër kërkes popullë. Falenderit. Sa hati t'i binë ata, binë shqici t'i takon peshoja dhe malë. Klienti pa gjunë lekë. Ata janë në kundrështim me rregullorin zotëri. Ishkoneta është aktualisht një territor në të cilin jetojnë mbi 60.000 banorë. Ajo shtrihet deri afër kufinjve të fshatit Shën Vlash, duke qenë kështu zona me numrin më të lartë të popullsisë në Durrës.